Alfabetik. Egli të parë. Egli. Atëherë tash është te tabela Egli. E para është Egli. Për Eglin. Fillon i pari, strategjia. Unë strategjisë Eglit i kam vu 3, notën 3. 3. Sepse ka përdor vetëm një strategji, vetëm me Gjestin, mu shtupu, mu ba, vetëm pra lidhja. Ajo ka përdor vetëm lidhjen si strategji, dhe ban plus debatet që i ban, po lidhja ka qenë strategjia saj, i ka SD në fund, pra ne 3. Nuk ka 5 si me përdor edhe strategji tjera, po ka përdor vetëm një, i ka bu 3 dhe e ka çu deri në finale. Pra ne kam bu notën 3. Unë i vendos notën 1 te strategjia. Pikërisht për i këtë arsye, sepse është krejt e lexueshme strategjia saj. Për mos po të mos kishte as këtë strategji të lexueshme, do të thosha 0, po e ka 1, po e ka tan kohën të njëjtën dhe e ka krejt lexueshme. Okej. Vijojmë, karizma. Karizma 0. 0. 0 karizma. Po ti? 0. 0 ti. Sakrifica. Sakrifica. Prep 3, sepse e lidhi me këtë lidhjen e strategjisë. Një strategji e ka bën me një sakrificë, me të njëjtën notë, si më thënë, 3. 3. Unë te sakrifica i jap 4. Po. Unë nuk i kam dhënë 4, a di për çfarë? Ai, se sakrifica me sakrifiku, pra, ajo e ka hup pak se doli, pra u dorëzu vet dhe nuk e quaj sakrificë si me i vu not madhe. E kam lënë te treshin përse një të lidhje ka pas, ka dal, ka ardhur prap një të lidhje, prandaj kam mbet konstant te treshi. Unë i kam lënë 4 te sakrifica, për tej asaj që ajo don me quajt sakrificë, që i thot, pra unë lash simbolin e sakrificës për dashurinë. Jo. Po. Unë them ajo ka sakrifiku fytyrën e saj, vetëm me ecë përpara në Big Brother. Po tjetër, po tjetër. Ersin, e tana gjanat i ka sakrifiku, nuk ka dashur me ja dit a ka për pas mundësi me dal rahat nesër në rrugë, në kuptimin Vazhdojmë. sistemi ku jetojmë ne atje. Vazhdojmë. Pra, për të sakrifiku, ka sakrifiku i te, edhe e ka sakrifiku shumë. Vërtetësia. Vërtetësia. 0. 0, 0. 0 lidhje, 0 e pa vërtet, një i pa vërtet, tanan, 0 vërtetësia. Kret 0 vërtetësia për të njëjtën arsye. Aktiviteti. Aktiviteti 4. 4. Ja kam vu 4 sepse ka pas bën thash edhe me Gjestin, lidhja ka majton kohën në se kena një gëllezët e katëroshet, dy stacionet. Do në shoh edhe to, ke vend vllai i madh tan kohën kamera, për mu quhet që je aktive. Plus në prime ka dal, po thuj se 70-80% prime ka dal, pra ku ka pas bën me Gjestin, edhe me ndonjë debat me Erzanën dhe me këtë Gertën. Kështu që për mu ka marrë notën 4 për aktivitetin. S'ke çfarë me bë. Aktivitet. Kina pas, më fal, kina pas edhe Fsielën. Po për një javë Fsiela ka pas notën 5 për aktivitetin që ka kanë ka bën namin. Kështu që tu du me thanën, kush ka dalë më shumë, kush ka qenë më aktiv. 4 kam. Unë i jap notën 3 të aktiviteti. Okej. Sepse parimisht ajo nuk është stisje aktive vet, ka pas edhe raste kur ka qenë ajo autori i stisjes, por në përgjithësi ka shku edhe nuk e ka përtu me vazhdu të aktiviteti i stisur prej dikujt tjetër, kështu që 3 më duket notë mesatare. Totali mu më del 10 pikë. Nga ti ke 10 pikë. Po. Nga unë kam 8 pikë. Bukur shumë.